Operatori i shpërndarjes energjisë elektrike ka hapur thirrjen e dytë për të rekrutuar personel të ri në kompani. Kjo thirrje ka një ndryshim nga thirrja e parë, pasi mosha tashmë nuk është deri në 25 vjeç, por deri në 35. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku theksoi se janë tashmë 240 vende vakante pune. Që ne duhet të mbushim ato vende të cilat janë akoma të papopulluara nga veriu deri në jug, por që kemi nevojë shumë për të pasur edhe më tepër staf. Për këto arsye, siç e tha edhe administratori, duke nisur që sot ne hapim një thirrje të re për vendet e punës që kanë mbetur vakante, që janë rreth 240. Thirrjes së parë ku vende vakante ishin 109, ju përgjigjen 300 persona, nga të cilët 150 plotësuan kriteret, dhe nga këta 60 profesionistë të rinj, inxhinier, elektricist, faturist u përzgjodhen për të punësuar pranë OSHE-s.